Fermerët që kultivojnë dru frutor ka nisur të kryejnë një sër shërbimesh për t'i mbrojtur pemtoret nga prekja prej dëmtuesve dhe sëmundjeve. Një ndër masat që merret në këtë periudhë është punimi i tokës rreth pemës me qëllim për mbysjen e bazës infektuese. Kemi bërë dhe punimin e nën kuror të sipërfaqes tokës dhe me qëllim për mbysjen e bazës infektuese të sëmundjeve dhe dëmtuesve, kryesisht të sporave të kromës që dimërojnë nëpërmjet gjetheve të infektuara, pra shkatërimin e masë të kësaj. Masat e madhe do thoja unë që përbën edhe rrezikun më të lartë potencial të infektimit në pranë verë, kur fillon dhe vegetacioni këtij viti. Një tjetër proces i rëndësishëm është dhe krasitja. Specialisti këshillon që ajo të kryhet kur të kemi një rritje të temperaturave, jo kur ka prani ngricash, ndërsa rekomandon disa lloj krasitjes që mund të aplikohen. Kemi disa format të krasitjes, disa mënyra, që është krasitja formuese, krasitja prodhuese dhe krasitja ripërtërice. Në krasitjen në prodhim duhet i ruajmë elementet e prodhimit nga baza në majën e kurorës, pasi qëllimi është që të marrim maksimumin e prodhimit, por fillimisht duhet i njohim elementet e prodhimit, degzat e shkurtra, degzat e holla, degzat e përbera, degzat orbese, në mënyrë që t'i ruajmë me krasitje. Për krimin e pemtoreve të reja, duhet të njohim mirë në shartesën dhe mbi shartesën në mënyrë që të përcaktojmë drejt distancat e mbjellës në pemtoret. Në pemtoret e vjetra këshillohet që krasitja të kryhet në mënyrë të tillë që të shtyhet afati i prodhimit të tyre, pra të aplikohet një krasitje rigjeneruese. Për t'u ardhur në ndihmë fermerëve, kryesisht atyre të rinj, specialistët e laj këshillojnë të kryejnë takime me ta për të marrë informacionin e duhur mbi çdo proces.